Për të folur më shumë mbi rritjen e çmimit të energjisë elektrike, do të jemi tani në një komunikim të drejtë për drejtë me ekspertin Lorenc Gordani. Ju përshëndes. Përshëndetje, kënaqësi jemi së bashku. Gjithashtu, zoti Gordani, ndan pak më herët edhe shifrat, jemi vërtet në një situatë rekord të çmimit të energjisë. Pse jemi në këtë situatë? Nga se vjen e diktuar? Natyrisht, diçka e tillë vjen nga importet, por fakti është që importet tani më janë me çmime shumë të larta, kështu që pikërisht pra impakti i tyre është më jashtëzakonshëm. Pra bëhet fjalë jo me ngritje, po themi siç normalisht mund ndodhi edhe në ato që janë komoditetet normale, 10-15%, por bëhet fjalë për rritje disa fish. Pra do të thotë që çfarë do lloj importi që ne bëjmë, ai ka një impakt jashtëzakonshëm. Pse nuk arrin Shqipëria të përballojë vetë nevojën për konsum? Atëherë Shqipëria nuk mund të bëjë as përjashtim nga rregulli i gjithë vendeve të tjera. Bashkimi Evropian, që është një ndër gjigantët ekonomik, pra natyrisht është importues, madje gati mbi 50% të nevojave të tij i siguron nga importet. Dhe kjo lidhet pra edhe siç kuptohet, lidhur me edhe me zhvillimin e një vendi. Pra Bashkimi Evropian ka një nivel zhvillimi shumë të lartë, pra dhe nevoja për energji është shumë e lartë dhe si rjedhim pra ka nevojë për të importuar nga jashtë territoreve të tij, pra nuk mund t'i përmbushim me nevojat e dhe njëta gjë dhe në rastin e Shqipërisë, në këtë rast pra edhe lidhur me zhvillimin tonë, që nuk është natyrisht aq i avancuar dhe në fakt neve mund të shikojmë edhe një ndërlidhje po themi edhe me GDP-në dhe prodhimin e brendshëm bruto. Pra, sa më e lartë të jetë kurba e këtij parametri, aq më e lartë është edhe kërkesa energjetike e çdo vendi. Kështu që në këtë kuadër sigurisht Shqipëria ka një zhvillim relativisht më të ulët, disa herë madje se vendet e Bashkimit Evropian dhe si rjedhim pra kemi një konsum relativisht që i përmbush deri diku nevojat e brendshme, pra ne mesatarisht thuhet që importojmë rreth 30%, por sigurisht pra që mbetet shumë, sepse midis atit gapit që thash 2-3 herë më pak zhvillim dhe konsumit që ne kemi një potencial të jashtëzakonshëm që mund ta shfrytëzojmë, duke ulur atë që është intensiteti i përdorimit të energjisë, pra të prodhojmë njësi të GDP-së, po e themi kështu pak me gjuhën ekonomike, më shumë se sa ose duke përdorur një njësi më të vogël të energjisë. Pra natyrisht këto janë aspektet të një hapi parë, një hapi dytë pastaj lidhet me faktin që po të shikojmë vendet e Bashkimit Evropian kanë një treg energjetik, pra kanë krijuar një bursë energjie dhe ky është një aspekt tjetër pra i cili mundson sepse në fakt në asnjë vend nuk është i pavarur nga pikpamja energjetike dhe shkëmbimet janë ndërditore. Dhe si rjedhim pra vetëm nëse ne futemi në këtë optik, pra të efikasitetit dhe të shkëmbimeve ndërditore, ndoshta ne ulim disi dhe shkojmë pak tek parametrat më normale që ne do duhet ishim importues, sepse mos harojmë ne kemi një humbje të madhe të energjisë dhe këto janë si thua shem direksionet ose drejtimet të cilat mund të ndërmerren. Për te i kësaj natyrisht pra çdo vend i zhvilluar në ditët e sotme nuk vetëm mjaftohet me potencialin e vet energjetik, po importon nga vende të pasura që kanë bënë me gazin dhe kanë bënë me burime të tjera, pra që siç është hidrogjeni, të cilat pra do vijojnë të jenë burimet që përmbushin e nevojat e vendeve të zhvilluara. Si është situata hidrike aktualisht në vendin tonë? Situata hidrike mund thuhet që është në parametra normal. Pra, asnjëherë ne nuk kemi një vit që të jetë i ngjashëm me tjetrin, se dhe prurjet janë të ndryshme. Kështu që në këtë kuadër jemi gati asaj mesatares shumë vjeçare, por mbetet fakti pra që nga pikpamja tjetër natyrisht ne tani po kemi hyrë tani më në stinën e thatë. Do të thotë që rreshtet e para të rëndësishme që krijojnë prurje, sepse prurjet janë për shembull janë 60 në fiers, pastaj zvoglohen akoma shumë 30 edhe më pak në kaskad dhe e cila e bën pra që megjithëse ne jemi në situatë një situatë mjaftueshëm të mirë, mbetet fakti që ne do duhet importojmë dhe për shembull mund t'ju them që kompania KESH, korporata elektroenergjetike shqiptare ka bërë të ditur që parashikon pra në atë planin e vet të përgjithshëm gjatë muajve të verës të importojë rreth 53% të prodhimit që asaj që i vendit i duhet. Natyrisht siç dihet KESH tani më ka marrë edhe rolin e bursës energjetike, pra po bëjmë të gjitha blerjet e energjisë për të optimizuar sa të mundet diçka, por natyrisht ne do duhet shumë shpejt të kalojmë atë që është bursa e energjisë. Një premtim i ka hershëm që nuk ka ndodhur deri tani, duhet të thënë zoti Gordani.
Një nga planet e qeverisë, cilat nuk janë vënë në zbatim deri tani. Së fundmi kemi pasur, mund t'ju njoftoj që kemi pasur nxjerrjen e një VKM-e që zvendëson ato që ishin rregullat e përkohshme. Përsëri do vazhdojmë me rregullat e përkohshme të tregut. VKM-ja është 356/29 qershorit dhe i cili shikon pra detyrimet e shërbimit publik duke filluar gradualisht zvendësimin dhe natyrisht edhe nga kontaktet që ka me kompanitë janë duke ndjekur proces ristrukturimi, natyrisht ju do të thoni që kjo ka disa vite që po ndodh, sigurisht pra edhe diçka e tillë është e vërtet dhe shpresohet që me siguri ne të futemi në këtë optik të re, sepse pikërisht ngjarjet ndërkombëtare e bëjnë të detyrueshme dhe të pashmangshme duke parë edhe koston pra siç e diskutuam të energjisë, që unë në pikpamjen time mendoj që ne në këtë vit nëse bëjmë një llogari, i bie që në rastin më të mirë do importojmë 600 milion euro energji. Deri në fund të vitit. Cili mendoni se do jetë momenti më i vështirë, le të themi, për ekonominë shqiptare sa i përket situatës së energjisë? Ndoshta gushti? Pikërisht pra, në fakt neve tani jemi futur në periudën që po importohet, qershori ka qenë, në fakt mund të thuhet që deri në maj ne importuam 145 milion euro, deri me qershorin u bën 175 milion euro dhe tani më do të fillojnë ato që janë importet e rëndësishme. Unë e preka mbi 50% të importeve të energjisë do vi nga importi. Për fat të keq çmimet e energjisë kanë arritur kulmet, pra ne se i referohemi bursës së OPEC-it kanë arritur kanë kaluar dhe 500 euro megavatorin, për te fakti se sa është mesatare që ne e kemi blerë, ndërkohë që bursat të tjera të rëndësishme, për shembull ajo e Francës, ka kaluar 1.000 euro megavatorin, pra pikërisht tani më hapen skenaret pra që atë që ishin situash mbi cilët kishe më shumë pra frikë, pra për të pasur pra rritjet shumë të larta të importeve, të çmimeve në bursat e energjisë, dhe neve duhet të presim situash situatën, po themi, deri diku nga tetori, nëntori. Fatmirësisht, pra nëse ne bëjmë edhe një llogari, në fakt duke qenë se rreth ne në gjatë muajve të nxehtë edhe rrisim dhe konsumin e energjisë, se kalojmë 20.000 megavator konsumin ditor, dhe nëse ne importojmë rreth 10.000 megavator me çmime me 300 euro për megavator, llogaria është shumë e thjeshtë, pra janë 3.000 euro që duhet të importojmë çdo ditë energji, e cila në muaj pra do të thotë pra rreth 80-90.000 euro, pra në 3-4 muajt e ardhshëm ky do të ishte skenari, por gjithçka varet pak edhe nga realizimi në kohë i atij që është teci lundrues. Qeveria ka bërë të ditur që do të jetë para realizimit të pritet të jetë në shtator. Kam filluar marrja e lejeve të ndërtimit dhe lejeve mjedisore edhe dëgjesat publike, pra shpresoj që ky projekt shumë i rëndësishëm të jetë në regjim diku nga muaji shtator, mos ketë shtyrje si ndodhin zakonisht, sepse natyrisht për ndryshe ne duhet presim tetor nëntorin, i cili gjithsesi në vitin e kaluar importuam ke 30 milion euro në secilin muaj nga ato. Zoti Gordani, të mbetemi pak tek ajo çfarë i shqetëson qytetarët, duhetën që duhet të paguajnë faturat në çdo fund të muajit. Çfarë masa është ka ndërmend dhe çfarë do sugjeronit ju të merrte qeveria shqiptare nisur nga fakti që ka një paralajmërim se do ndryshojnë tarifat për familjet që kanë konsum më shumë se sa fasha 700 kWh në muaj? Po, diçka e tillë normalisht unë kam thënë dhe më herët, deri diku ka pak gjasa të ndodhi ose do të jetë e përkohshme. Mbetet fakt që vende dhe diçka e tillë neve na vjen pikërisht për faktin që nuk kemi mundësi të tjera ose situash po ezaurohen të gjithë mundësitë që duhet marr, sepse kur flasim për rritjen ose për importet e energjisë që ne diskutuam, zëra të tillë do të thotë që i ngarkohen, vazhdojnë të ngarkohen kompanisë KESH, kompanisë elektroenergjetike. Pra nuk është një zgjidhje nëse ne vazhdojmë edhe sikur buxheti i shtetit të mund të vendosë garancitë të reja sovrane që pritet të pikërisht të jenë me paketën e dytë të rezistencës që të pritet në shtator, pra mbetet fakti që diçka e tillë do të vështirësojë akoma më tej situatën e rënduar të kompanisë për sa i përket pjesës së borxheve dhe do ta bënte pra në një moment të dytë të mëtejshëm që gjithsesi kjo të reflektohet tek fatura e energjisë. Dhe unë prandaj e preka që në fakt pra po shikohet të shkohet në drejtimin për shembull drejt bursës së energjisë, sepse është e pakuptim pra dhe KESH-i nuk ka mundësi ta realizoj ose nuk mund të realizohet pra gjithë blerja e një vendi të bazohet në dorë pra të një kompanie e cila ndjek nëpërmjet procedurave, natyrisht së fundi ka vendosur dhe një portal, pra një platformë elektronike për bërjen e saj, por diçka e tillë para është e pamundur që të uli të ketë ndikim në uljen e kostove. Pra nga një krane do të shikojmë kostot, siç është mundësia tjetër që vjen pikërisht nga teci lundrues,
por mos harojmë që në momentin që ne kemi rritjet e elektricitetit, rritjet edhe karburanti me cilin do të punoj kytec. Kështu që për sëri pra mbetet që gjithsesi do jetë më i ulët se sa që janë çmimet e bursës, por nga ana tjetër është një kosto që gjithsesi pra nuk është pak, pra nuk është një kosto që mund të ignorohet. Kështu që mbetet fakti tjetër pra që juve edhe pyetët lidhur pikërisht me diskutimin, në fakt përtej Kosovës që e ka bërë së fundmi dhe Maqedonia, të cilët kanë vendosur tarifa. Natyrisht unë prandaj e lidha edhe me GDP-n ose nëse i referohemi asaj, sigurisht edhe konsumi për frym në Shqipëri është më i lartë se në Kosovë. Pra, në pikpamjen time jo 800 kilovatorët që janë vendosur në Kosovë, por shumë më tepër 900 kilovatorë, si thua, mund të jetë ndoshta niveli i pranueshëm që të vendoset, megjithse në pikpamjen time përsëri është e papranueshme që të vendoset për konsumatorët një diferencim. Unë kam thënë shumë herë, është njësoj si të shkojmë në market, supermarket, dhe neve të paguem se cili shishen e qumshit me çmime të diferencuara lidhur me të ardhurat, sepse kjo nga pikpamja tjetër është edhe pamundur, sepse do të futeshim në një spirale aspektesh negative, vjedhjesh, fshehjes të ardhurave, abuzimesh, e shumë aspekte mos pagim pastaj, sepse do bëhet edhe pamundur. Pra sigurisht diçka duhet bërë dhe drejtimi dur duhet të qëndrojë ke ofrimi mundësisë për konsumatorët që të marrin masa eficiente, sepse ndër të tjera vetëm kështu pra për shembull për biznesin ne kemi një mundësi të artë në këtë drejtim, sepse edhe konsumi i tyre është më i ulët, pra ka më shumë impakt, pra konsumi është më i lartë dhe impakti është më i lartë, ndërsa konsumi konsumatorëve familjar është relativisht i ulët dhe këtu natyrisht duhet ndërhyrë me masa të tjera që kanë në vendosjen për shembull të aspekteve të ndryshme që bëjnë stakimin e dritave në momentet gjatë ditës, sepse ne shikojmë në qytete që në vazhdimsi ose në ndërtesa tona që drita ose energjia elektrike pra shpërdorohet edhe në momente kur ajo nuk është e nevojshme. Pra duhet vendosemi, duhet bëjmë pak më të kemi pak më të vendosur, të marrim pak masa më smart, që të japin dhe rezultate nëse duam pra që të kemi ndonjë efekt në këtë drejtim. Ti nisi masat nga vetja, zoti Gordani, faleminderit shumë për këtë komunikim të drejtë për drejtë që patëm. Faleminderit dhe juve, ishte kënaqësi.